Rroga më të larta se deputetët dhe 4 herë më të larta se pagat e mësuesve, harxhimet e jashtëzakonshme për qira, për shërbime telefonike dhe pagesa shtesë të panevojshme. Këto harxhime sipas Komisionit për çështje ekonomike i kanë bërë anëtarët e Komisionit për energjetik. Kryetari i Komisionit për çështje ekonomike Goran Milevski deklaroi se të gjitha këto harxhime janë të panevojshme. Vjen 1500 euro pllata. Ju në rrog prej 1500 eurove keni konstatuar të merrni dhe të holla për regres. Rroga ka qenë e vogël, prandaj keni pasur nevojë dhe të holla për pushim. Edhe për jetë jashtë institucionit keni ofruar rrog shtesë. Pak kanë qenë 500 euro për banesë, 1500 euro rrog. Keni ndarë para dhe për punëtorët jashtë qyteteve. Po si nuk ju vjen turp? Debati u shpërsua në moment kur deputeti i opozitës Vladan Kavirovic lëshoi seancën dhe me të së bashku dhe deputetët tjerë të VMRO DPMNE-s, me arsyetimin se kryetari Milevski nuk u dhet seancën siç duhet dhe se nuk u lejon ndërhyrje procedurale. Ve molam da ja vodite sednica ta visi kako predsedatel. Gospođo Kuzmanovska, vas niko ne vidi da zbor. Ama ne možete. Znači ne može vije samostojno da si znam deka ve boli. Znam deka ve boli deka 10 godina ste gi kradele građanite na Republika Makedonija. Znači ova ne znam deka ova vas vi smeta. Međutoa vaše to vreme i kražbata na građanite završuva. Slobodno zaminete zato što vaka je napuštivte i vlasta na Republika Makedonija. I doprva ke odgovarate pred zakonite na Republika Makedonija. Mirë po, në munges të kryetarit të Komisionit për Energjetik Dimitar Petrov, i pranishëm ishte zëvendës i ti Kushtrim Ramadani, i cili i mohoi këto konstatime dhe tha se realisht harxhimet e Komisionit Regulator për Energjetik janë zvogluar dhe se gjithë shka është në suas të ligjeve. Znači, njësme 50% od kolku shuni dozvoluva zakonu. Do më thanë, si që mund të varejet i ulim harxhimet dhe ne jemi 50% në atë që në lejën ligje. Dhe për rrogat u thash, se rrogat tona janë të krahasuara me sektorin e energjetikës në Maqedoni, dhe në këtë aspekt mendoj se janë dhe rrogat më të ulta. Komisioni për çështje ekonomike paralajmëroi se nuk do të pengojë votimin e raportit vjetor për punën e Komisionit Regulator për Energjetik. Mirpo Milevski paralajmëroi se qeverisja e re nuk do të lejojë harxhime të panevojshme në dëm të buxhetit të Maqedonisë dhe në kurrizë të qytetarëve.